Lektoria do të marrë një mbështetje të veçantë nga qeveria. Ministri i Bujqësisë Bledi Çuçi e bëri të ditur këtë fakt gjatë një vizite në një kompleks blektoral në Fushkruj. Do shohim se si mund të krijojmë një skemë në të ardhmen, për të mbështetur në përgjithësi sektorin e blektorisë, pasi bujqësia besoi se në Shqipëri, ashtu siç po duket edhe nga rritja për ditë e eksporteve dhe prodhimit bujqësor, po blektoria ka ende nevojë që të subvencionohet dhe të gjejmë mekanizmat që ku duhet ndërhyjmë. Ministri Çuçi garantoi edhe një herë konsumatorët se fermat në vend ofrojnë produkte me cilësi të lartë. Produktet e qumshit dhe në produktet e qumshit garantojnë një cilësi me standarde europiane. Për arsye sepse që nga ushqimi i baktisë dhe deri ke amballazhimi, pra shkuarjen, çuarjen në dyqan, i gjithë cikli është mbyllur këtu. Blektoria është një nga sektorët më të rëndësishëm në Shqipëri. Vitet e fundit zhvillimi i këtij sektori ka ecur me një trend pozitiv, por potencialet janë ende të pashfrytëzuara.